Profesor Leka sa po mësuat dhe verdiktin e shortit për turin e dytë të Ligës së Kampionëve të Evropës në futboll për femra. I kënaqur me këtë zgjedhje të shortit? Herë na nuk jena në atë pozicionin e duhur që më thani kënaqen apo kënaqen, por gjithsesi kjo është një short i lirë në ra ekipi Minskut. Normalisht që është një ekip i fortë, ekip që ka në përbëmjen e vet lojtarë të huaja, ekip që ka dalë vazhdimisht, ka kaluar në 32 skuadra më të mira. Por gjithsesi Vllaznia është duke punu që pse jo do të arrijmë atë suksesin me veçim të futen në 32-she. E fakti që ndeshja do duhet përsëri në Loro Boriçi është një plus më shumë për skuadrën tuaj? Normalisht që është një plus sepse losim stadiumin ton, në fushën ton, kemi ato pak tifozë që lejohen me himan, i kemi për vedi që normalisht do të na përkrahin, do ta ngrohin, kështu që shpresoj që në kualifikim të mundshëm. Suksesin e durin e parë në ato emocionet që dhurohet në Loro Boriçi, sa ka ndikuar në aspektin psikologjik të skuadrës tuaj? Normalisht që ekipi është shumë nga ana morale, psikologjikisht janë shumë mirë, sepse të arrish atë dhe fitore dhe me thanë, sepse o arrit në sekundat e fundit, dhe më dhe në fund me penalti, kështu që për ne është një anë shumë e fort, anë psikologjike. Përsër, besoni në kualifikimin e kituri? Po pa diskutim që besojmë, sepse si që thash më përpara, ne nuk do të lajmë vetëm rastisë vjetë që dolën 32 ekipet. Në objektivi jonë, edhe për këtë vit është hyrja në 32 skuadrat më të mira. Suksese, profesor. Faleminderit.